Dhe nëjë diplomati korruptuar të shkruaj që pati gjëra këte, por pati dhe probleme këte nga krau tjetër, kur ne dim shumë mirë, se nga vind gjitha problemet me zgjedhjet e lira dhe të ndeshme, sepse dim se kush e bëri Shiakun, e dim se kush e bëri Dibrën, që mban peng gjithë Shqipërinë. Dhe tani, duhet i them edhe njëherë kryeri Lindasit. Shumë mirë bëre, basë ulurimave të mia dje që i arrestove tre rrugaçët dhe banditët u në Kavaj, që i le 24 orë, i mbaje me të ngërëna me të pira, me garancira. Ti më akuzove mua që nëzis dhunën në Kavaj. Ndërkohë që i dërgove ti dhe shtab yt, kriminal, në Kavaj, këta tre hora, dy prej cile punojnë në bashkinë e Kavajs, dhe tjetri që bëri aktin i lidhur me narkotrafikantë, të ti vdes për këta narkotrafikantët.